Atëherë Popoli. Për Mistrin, qukuryrja parë që është shumë i përqendruar, një sytë thjesht ndeshja e parë me Polonin. Pse kaq i përqendruar? Tani mbaroi gjithçka ne u kualifikuam. Prima di tutto ringraziare a tutti, tutta la gente albanese che arriviamo qua è un sogno, come l'hai detto già in Moldavia, è molto bello. Poi, come l'ha detto Katie, lì è finita, bello, abbiamo vissuto una serata straordinaria, strepitosa di rientro a Tirana, per il giorno dopo i Sferoi. Una squadra, come diceva lui, alta, si difendono bene, vengono qua a giocare. E noi dobbiamo, il prossimo obiettivo nostro adesso è andare, è il primo in classifica. È il primo, quello è un secondo obiettivo, e ci sta. Dobbiamo fare una bella gara, una prestazione importante, e dopo, se vinciamo, siamo sicuri, il primo. E quello ci mette in una situazione un po' meglio nel sorteggio del 2 dicembre. Poi siamo lì già praticamente per affrontare una gara difficile, però bene, arriviamo in molto buona condizione. Pra vim me këtë sfidë në kurse shumë mira, por s'pare duhet falenderoj gjithë shqiptarët dhe gjithë tifozët që na kanë mbështetur dhe kemi arritur këtu. Është diçka fantastike, është ëndër shumë e bukur, fituam, pra arritëm kualifikimin në Moldavi, festuam atje me tifozët dhe pastaj u kthyem këtu dhe kemi menduar vetëm për ndeshjen me Ishujt Faraoe sepse është një kundërshtar vërtet i vështirë, me lojtar gjatë, pra që janë taft në luftën në ajër, që mbrohen shumë mirë. Por sigurisht tani objektivi jon i dytë, po themi pasi e kapëm objektivin e parë, është të arrijmë vendin e parë në grup, pasi do të ishte shumë bukur që ne të kishim dhe mundësi që në short kishim një pozicion tjetër pra në krahasim me herën e kaluar shortin që do të thidhet në dhjetor. Por duhet bëjmë një paraqitje, sa më të mirë dhe ta mbyllim me fitore këtë fushat. Mister, futbollistët kanë qenë shumë të ngarkuar psikologjikisht në ndeshjen me Moldavinë, ajsa edhe në fund të takimit pase kjo kishte ndikuar edhe në ezaurimin e tyre fizik, ishin shumë të lodhur. Kësaj radhe i ke lehtësuar në pak? È giusto, la prima parte è giustissima, è una partita là fisica, però a livello mentale durissima. La prima volta che eravamo in campo da qualificarci per l'Europeo, è stata durissima. La serata prima per dormire è dura, è stata molto difficile. Però l'ansia, loro hanno gestito molto bene il campo, anche tutti noi, piano, avash. Poi dopo lì, l'ultimo 10 minuti, durissima, giusto. La seconda parte mai, questa è una parola che io il dizionario non ce l'ho. Rilassare mai, la domanda mai. Noi dobbiamo andare al nostro secondo obiettivo, un step in più. 22.000 persone viene al campo domani a dare un supporto in più. E è stata bellissima, abbiamo vinto tutte e tre gare. A casa, Cecchia, Polonia, Moldavia. Infatti la unica sconfitta praticamente di Moldavia è stata da noi, una squadra tosta, dura. Poi niente, la seconda parte rilassare no, ci pensiamo adesso, abbiamo un allenamento, dobbiamo capire bene ogni calciatore, metterci in campo gente fresca, buona, preparata per la gara di domani. Po, është e vërtet që në aspektin psikologjik ishte një ndeshje shumë e vështirë për të menaxhuar për lojtarët, duke parë rëndësinë që kishte, pra ajo sfidë, ndeshje gjithashtu shumë e fortë në aspektin fizik dhe ka qenë pak e vështirë të flinim, po themi, të bënim gjumin rehat një natë përpara asaj sfide. Por besoj se lojtarët e menaxhuan shumë mirë pjesën psikologjike, pjesën e ankthit me avash, po themi, e morën lojën shumë mirë, por 10 minutat e fundit patjetër që ishin shumë vështira. Dhe unë në fjalën tim nuk e njoh fare fjalën relaksim apo pushim, kështu që nesër kemi për ne është ndeshje shumë e vështirë, kemi 22.000 afërsisht tifozë, cilët kanë bler biletat, kanë ardhur për parë të skuadrës.
dhe duan të argëtohen, duan t'i kënaqim dhe ato. Ne kemi fituar të tre ndeshjet në shtëpi fale dhe sigurisht ndihmës së tifozëve. Ndërsa sa i përket Moldavisë, keni parasysh që ishte, ne kemi shkaktuar humbjen e vetme që kanë në këto eliminatore, por tani duam të shohim edhe gjendjen e lojtarëve në stërvitjen e fundit dhe më pas të krijojmë një ide më të qartë për ndeshjen e nesërmën, për zgjedhjet. Mister, mbrëmjen e nesërmën shqiptarët janë përgatitur për festë stadium, ndërkohë që ju keni ndeshje. Që të festojmë, na duhet edhe një fitore apo një paraqitje e mirë. Nuk e di si ke menduar ndeshjen në aspektin teknik apo taktik dhe çfarë formacioni do të ketë nesër, do të ketë një të ndryshëm nga ajo duke lënë pushim një pjesë lojtarëve me Moldavin apo do mbetemi ashtu siç kemi qenë në këto ndeshje të fundit. La prima parte è una domanda, c'è due parti, no? La prima parte che era? Sì, ma la prima è che la gente è preparata a questa domanda. È giusto, vero, giustissimo. È assolutamente giusto. Grazie mille, grazie. È giusto, la prima parte loro vengono alla festa, ci sta, e noi andiamo a lavorare, lavorare serio. Quanto riguarda cambio, sì, sì, è molto difficile. Ripetere una squadra dopo tre giorni al limite, lì un po' di più questa volta perché abbiamo fatto là una gara due ore prima. Ragazzi ci arrivano oggi, praticamente è solo una rifinitura per recuperare ancora il calciatore, non ha tempo di allenarci, è molto difficile la seconda gara sempre, per noi e per tutti, è giusto. Però sì, quanto riguarda cambio certamente qualcosa si fa. Per metterci in campo una squadra un po' più fresca, di solito succede, Abbiamo fatto già l'ultima due o tre volte uguale, sì, qualcun cambio sì. Pa tjetër që do të ketë ndonjë ndryshim, ashtu si ka ndodhur edhe në ndeshjet e fundit, sigurisht që tifozët janë përgatitur për festë, por ne kemi ndeshje për të luajtur dhe jemi shumë të fokusuar. Është pak e vështirë të menaxhosh pra gjithë lojtarët, po themi, apo të menaxhosh 11 në kaq pak ditë, pra në tre ditë është e vështirë të fusësh të njëjtën skuadër në fushë, të përdorësh po ato lojtarë. Ne kemi vetëm një stërvitje të lehtë sot për të përgatitur për ndeshjen dhe nuk është se lojtarët kanë shumë kohë për të rikuperuar apo për të qenë në top, po themi. Pra është e vështirë të bëhen në ndeshje në tre ditë dhe gjithmonë duhet menaxhuar dhe patjetër që do të ketë ndryshime dhe do të hedhin në fushë edhe një ekip më të freskët. Mister Nartan Prifti, ABC News. Finalet e kampionatit evropian duken larg, por nuk janë dhe aq larg. A është një punë e vështirë? Nis një punë e vështirë për Silvinion për të zgjedhur ata lojtarë që do të marrë me vete në Gjermani dhe për të thënë më saktë, sa shanse kanë në lojtarë si Broja, Kumbulla që janë qenë dëmtuar për të bashkuar kësaj skuadre për në Gjermani? Faleminderit. Sembra tanto tempo, però non è. Abbiamo oggi praticamente, domani ci siamo con i calciatori, dopo marzo, è giusto che dopo noi facciamo sempre un giro e andiamo, come diceva Katie, a visita, tutto quello lì, che secondo me è il lavoro di una nazionale, deve andare, deve comunicare con i calciatori e con la rosa. Abbiamo 50 calciatori da monitorare. Sì, è molto vicino, abbiamo domani un'altra finale per noi per andare al primo posto nel girone e dopo praticamente marzo. Quanto riguarda gli altri calciatori che possono arrivare, come l'ha detto lei, Broja, Kumbulla, ma tanti, quello lì, loro sono infortunati, però c'è tanti altri che noi monitoriamo, l'ho detto, la nazionale, la porta è aperta, noi dobbiamo andare indietro dei calciatori, vedere che è meglio per la rosa. Sì, è un lavoro difficile, però buono per un allenatore. Quando c'è calciatore forte, buono, che
e sviluppa calcio e fa bene, poi per noi meglio. È una situazione difficile per un allenatore, però difficile per, dalla stessa parte buona per prendere e scegliere il migliore. Është vërtet që duket sikur ka shumë kohë, por nuk është as pak shumë kohë deri në finalet e europiane, ne vetëm sot e nesër do të jemi letarët, pastaj ndahemi për të ritakuar në muajin mars dhe gjatë kësaj periudhe sigurisht që ne do të jemi po themi duke vizituar letarët në për klubet e tyre deri në 3 muaj të ardhshëm dhe do të takohemi me këto sepse kjo është edhe pjesë e punës tonë, por nuk kemi vetëm këto letarë, por ne monitorojmë vazhdimisht rreth 50 letarë që janë në xhirën e kombëtares. Para se të kalojmë te kjo, ne kemi një finale nesër për të luajtur, një finale që mund të na çojë në vendin e parë të grupit, që do të ishte një arritje shumë e madhe dhe pastaj do të fillojmë mendojmë për pjesën e marsit. Sigurisht ka shumë lojtarë, vetëm Broja dhe Kumbulla, të cilët janë lojtarë të dëmtuar dhe prandaj nuk janë me kombëtarin në këtë moment, por ka edhe shumë lojtarë të tjerë që mund të jenë të vlefshëm dhe ne do na duhet i monitorojmë dhe i kemi monitoruar vazhdimisht. Është gjë e mirë për një trajner kur ka shumë zgjedhje, ka shumë lojtarë të mirë për rreth, ashtu siç është edhe e vështirë sepse duhen bërë ashtu siç është e vështirë, duhen bërë zgjedhje, por kjo është pjesë e punës tonë dhe kjo është krejt normale. Altin Kodra të televizionit shqiptar, ju folët që po përpiqemi të marrim vendin e parë në renditje për të qenë në një vazo sa më të mirë, sipas gjasave do jemi në vazon e dytë, por çështja qëndron që në vazon e tretë kemi Holandën, kemi Kroacinë. Në vazon e katërt kemi Italinë, natyrisht vaza e parë Gjermani, Portugali, Franca, Angli, Belgjik, Spanjë, të më thënë janë skuadra që janë si të qoftë të frikshme. Sa ju trem juve kjo shorti 2 djetorit? No, io ho capito. Per la... E che noi, io non penso in arrivare in primo per andare solo al secondo posto lì e evitare, no, non ha da evitare niente. Noi dobbiamo confederazione e se possiamo andare come il primo in girone è strapitoso, come oggi per esempio siamo qua già qualificato con una giornata di anticipo, come per esempio noi siamo a 7 giornate, mi sembra 7 gare senza una sconfitta. Noi siamo praticamente la quarta migliore difesa di tutto il girone in Europa, quindi non lo so, siamo lì, abbiamo subito 4 gol. Poi tutto quello che per una federazione, per noi come squadra, come loro, è importante. Noi difendiamo andare più avanti possibile, il migliore posto, ma non da evitare un avversario. Pra nuk shqetësohem, për sa i përket pyetjes nuk shqetësohem për të evituar ndaj kundërshtar. Unë nuk mendoj që ne duhet të arrijmë vendin e parë në grup për të shkuar në vazën e dytë të shortit, absolutisht. Ne arritëm kualifikimin kur na mbeti edhe një ndeshje për të luajtur dhe kjo është diçka fantastike. Ne kemi 7 ndeshje pa humbur dhe kjo është diçka shumë e bukur për Shqipërinë. Jemi një nga mbrojtjet më të mira turneut, jemi mbrojtja 4 më e mirë turneut që kemi pësuar më pak gola dhe gjitha këto janë të rëndësishme dhe tregojnë shumë për punën tonë. Jo thjesht nuk mendoj shumë për rivalet që mund të kemi në short. Mister, e të sekët pak, pavarësisht disa rethanave që mund ketë në këto 6 muaj, do ketë seleksionimet të tjera, apo grupi Europiani do të bazohet mbi këto lojtarë që merituesmërisht e nisën dhe e quan Shqipërinë në Europian? Certamente sì, abbiamo fatto un percorso insieme, però quando parliamo di una nazionale, dopo ragazzi dobbiamo domani andare al campo bene, però dopo non si sa mai il senso che uno infortunato, no, quella è già una roba difficile, però quanto riguarda la domanda sì, noi abbiamo praticamente fatto un buon percorso con tutti i calciatori insieme. Praticamente il 70% del calciatore del 50 è da noi oggi, ma non si sa che può succedere in 6 mesi, c'è tanto da valutare in questo senso. Grazie. Nuk dihet pra se ç'a mund ndodhi
me 6 muaj ne nuk mund ta parashikojmë dhe kemi shumë gjëra për të vlerësuar, por sigurisht që ne kemi bërë rrugtim shumë të rëndësishëm me këtë grup lojtarësh deri tani. Kemi bërë një diçka fantastike, por kjo është puna që ka një trajnerë kombëtare, është gjithmonë e vështirë sa i përket zgjedhjeve, sepse mund të ketë dëmtime, mund të ketë mungesa vazhdimisht dhe duhet gjithmonë të ndryshoj, është i detyruar të ndryshoj, por sigurisht që ne kemi bërë një rrugtim deri këtu me këto lojtarë, cilët e meritojnë dhe pothuajse 70% mund të themi që janë pak a shumë ata pjesë e grupit dhe që meritojnë të jenë me ne në European. Jo. Zërë, tani që objektivi u realizua, duke i parë dhe gjërat pëtot, ku duhet të përmirësohet më shumë kjo kombëtare, duke qënë se jeni dhe intra njërë shumë kërkues? Dhe dyta shkurt, cili ka qënë urimi mi veçanë që intra njëri ka marë? L'augurio più speciale della gente, di tutta la popola albanese, anche all'aeroporto, eravamo in tanti, sembrava che eravamo in Tirana, tanta gente dentro l'aeroporto lì, quella prima, noi giochiamo per loro, lavoriamo per loro, è bello, a migliorare sempre, una squadra sempre da migliorare, c'è tanto da fare, è vero che in una nazionale, parliamo un'altra volta, nazionale ci vede poco il calciatore, ci deve lavorare tantissimo su video, al campo si lavora meno, poi si diventa un tempo un po' più lungo per migliorare una cosa o anche un calciatore a livello individuale, però ci sta, si può lavorare e si può migliorare tanto, poi vediamo, in questo momento da finire bene domani dobbiamo andare forte al campo e dopo sì, iniziare a pensare quanto possiamo migliorare, come, però certamente chi c'è da migliorare. Sigurisht që ka shumë për të përmirësuar dhe do të punojmë shumë edhe në këtë drejtim, por urimi veçantë që kam marrë sigurisht mendoj nga populli, nga njerëzit që kam takuar, cilët janë nga shqiptarët që janë shumë të lumtur, qoftë edhe duke filluar në aeroport kur na pritën atje dhe u takuam, ishin shumë të lumtur dhe jam shumë i kënaqur për këtë fakt, sepse ne luajmë për tifozët sigurisht. Ndërsa sa i përket pyetjes dytë, ne gjithmonë kërkojmë të përmirësohemi. Është një punë e vazhdueshme. Në kombëtare një trajner nuk ka shumë kohë trime lojtarë dhe të punojmë me lojtarë, siç është në një klub, punohet shumë me video dhe punohet diçka më pak në fushën e lojës. Por sigurisht që nesër kemi një ndeshje shumë të rëndësishme për ne për të luajtur. Dhe ne do të punojmë vazhdimisht për të përmirësuar në çdo drejtim. Nuk mund të themi që do të përmirësuam vetëm në një aspekt, por në çdo drejtim. Mister, bravo dhe një urime. Faleminderit që po na bënit përjetëm emocionet e 2016-të, se themi kështu. Doja të pyesja nëse më lejon për çështje mbroja, nëse mund ta quajmë të tillë. Ke kontaktuar vetëm me lojtarin mbroja pak para disa minutash, ka bërë një oftim në Instagram ku ka uruar dhe në fund komentaren për ndeshjen e radhës. Sì, anche ho visto che aveva qualcuno misunderstanding, no? Nel senso che lui non voleva venire, non so, un fake news, non lo so. Ho visto la dichiarazione di lui in sua pagina, è esattamente quello lì. Noi dobbiamo rispettare questo calciatore che è un grandissimo calciatore, però per esempio della ultima volta che eravamo insieme, che lui è rientrato a Londra, che non ha potuto rimanere da noi perché era infortunato, lui non ha giocato praticamente niente, abbiamo fatto la convocazione un venerdì, il sabato la conferenza stampa, lui non aveva entrato in campo, è un calciatore che da 11 di novembre, lui ha fatto 11 mesi senza praticamente fare una gara di 90 minuti, ha bisogno lui, e lui lo sa, e quello è importante, prendere cura di quello lì, riprendere tranquillamente, poi c'è un tempo, non è una mica facile.
non c'è niente. Lui è un bravissimo ragazzo, un calciatore molto molto buono. Purtroppo rientra di un infortunio, però non c'è niente di speciale. Magari possa continuare su percorsi importanti nel Chelsea. Adesso tranquillamente i bene. Ho visto il bello testo che l'ha fatto lui. Kam par postime që ka bërë futbollisti dhe ndjeva shumë mirë se diçka shumë e bukur e kam dëgjuar që flitet shpesh herë pas here për brojën mbi fake news që qollon sikur ai nuk ka pasur dëshirë apo etj, por ju siguroj që nuk janë gjëra që nuk ekzistojnë dhe nuk ka asgjë në të vërtetë në këto që shkruhen. E respektoj shumë si lojtar, por ne duhet të respektojmë edhe shëndetin e tij që vjen i pari pra në këtë kuptim. Erë në fundit, kur a i erdi me kontaren, a ju stërbit shumë pak, dhe pastaj, kur ne dolim konferencë për shtyp, u detyruam të deklaroje që a i nuk ishte në gjendje, sepse a i ishte dëmtuar, u kthye tek qytetari që ka 11 muaj që nuk ka luajtur, që pas ati dëmtimi, s'ka bërë një ndeshje 90 minuta, ka luajtur shumë pak minuta, dhe që kur u kthye pas ndeshjes me Çekin në klub, thuj se nuk ka luajtur fare, ka luajtur vetëm pak minuta në ndeshjet të fundit, dhe sigurisht që a i ka nevojë të rekuperohet. Ka nevojë që të bëhet sa më shpejt, të jetë në formë sa më shpejt. Është një lojtar shumë i mirë, por do të jemi të kujdesshëm sepse kthehet nga një dëmtim shumë i rëndë dhe është e rëndësishme që ai të vazhdojë me Chelsea-n të rikuperohet dhe ne patjetër që e mirëpresim kur ai të jetë në formë. Dashë e fundit. Trajneri Gianni De Biasi mori në shësinë shqiptare pasi çoi Shqipërinë në Francë 2016. Ju do ta merrni shësinë shqiptare tani që çuat Shqipërinë në Euro 2024 në Gjermani? Io già sono un albanese, io nel cuore già sono un albanese, no lo so, è bello, loro hanno fatto un percorso molto bello la prima volta, questa è una seconda, è un sogno per tutti noi, è un onore per me andare avanti a fronte di questa nazionale come allenatore, quello è molto bello, sono veramente contento. Nuk ka, un ndiem shqiptar, thot trajneri, nuk ka nevojë. Domethënë, ndiem shumë shqiptar dhe kjo është diçka shumë e bukur, rrugtimi i kombëtarëve shqiptar në 2016 ka qenë vërtet fantastik. Dhe tani ja dolëm që për herë të dytë të jemi në finalet europiane, është një ëndër e madhe që realizohet, është një nder për mua dhe shpe ndiem mirë që vazhdoi punën si trajneri i Shqipërisë punën këtu. Mirë, kjo ishte edhe pyetja e fundit, ju falenderoj shumë për. Shumë faleminderit. Dhe gjithë të mirë.